Përshëndetje Angels dhe mirë se erdhën në një video tjetër në këtë kanal. Në këtë kanal, s'm gatrove. Hajt bëj ti hapjen më që do të kaq. Faleminderit. Hajt. Përshëndetje. Përshëndetje. Dhe mirë se erdhën në një video tjetër në këtë kanal. Vazhdojmë vlogun atje ku e lam vlogun e fundit. Vajta në shtëpi, hengra buk, mora agilon, shkuam pak te posta. Na iku lepurushi, iku holta me gjysin edhe me vajzën. Dhe jemi mërzit, jemi mësuar këto ditë vazhdimisht bashk. Shqyqyrë të pak të një kemi afrë në Tiranë, kështu që cari që nga mërë malti, të shkojmë me shofim atje. Atëherë, unë me agilon vajta mora disa porosi. Tani do vazhdoj diçka që kisha filluar këtu dhe mu deshtikja në shtëpi se do takoja lepurusin, do takoja hergën, kështu që erdha, kam pak. Erdha ti, e di çfarë do bësh ti? Ndërkohë që un punoj. Erdha mund ta shraf, ne tham për porosi të erdhën. Laptopin, më the djen dark që do margosh sot. A më dha fjalën? Shkruani në koment tani në këtë moment. Më dha fjalën apo jo? Kështu bravo. Agile. Një për pakuj, atë gotë të tine mërë. Mirë. Hello, mirë mëngjesi. Ka filluar puna, punë Antonella, sërish këto. A je mirë? Kush mirë, Antonella është si flutur sot. Ashtë e mërzitën se ka me iku nuk shkën mua. Unë e qikë zërë, unë e qikë zërë. Kur ti kone banu një godi që në trektore ka me shpërthy një... Bini ata që të rhe ku në mëllit. Në të qarët, e? Po bënë shqitje më janë njerë. Isha vesh shumë bukur. Deri, shikoni që më përri. Tatuash. Kush më përri? Në thoni pak në koment, kur derdh kafe. Merë? Nuk merë leka së kush po bëha shpes, ja u të regajone. Po, si në këtë rast. Si në këtë rast. Po që anë i kur si në pëtpimi të kojde sa kafe e mërzis. Bëri një shqitje sërët, Antonella, para se t'inki. Po, për zotën, shqita një bluzë. Qa e bluzë, sa në? E, Solex. Ska rëndësirën ti ka që shqiti, diqka. Iksa, të. Ja, ja, po është mojësë, se të pikturën. Nuk e beson, Ella, që unë pikturën shumë bukur. A dërë me të regu se më ka pikturën mu kur ka marrë për e të parë në dëqanë. A thuk i bojë në i dërdo letë skopë kështo. Jo. Zvjetërën bukur. Pritë se për e hopë. Se s'ta mbushi syrin unë ty. Mos më të që e ke foton. Për sotën mahnit e shmaj. Ha pro, pritë pro sot a gjaj. El moj, ja me el. Ta me në pojnë që s'm kanë informu, lutëm shumë. Po, edhe ti dujt me menu vetë, kur kjo vizatën skica, e gjendora për piktura, e me që zdika kjo me pikturu. Ti a do është vit me e biti kërësa. A, ke qef me të pikturu ty? Piktura. E? Ta pikturoj. Po. Për të fërmëzojmë. Ja, dhëtë me pasë edhe fërmëzojmë. Ja, të shko dy gjona, piktura është edhe kur je fërmëzojmë. Nuk ka se deza të shqohet edhe piktura në ty. Dhëtë me pasë atë momentin e vetë deza. Për me e qo pikture, në. He. Shifet, a ka si bëhet piktura ma e bukur se i ka qënë? Ke i qenë me telefonat kondor. Shifet. Ila je gode. A për ma të rëgën të shlutem, se kam frumë të rëgën. Pritë se pa i qelë e dritën telefonit. I kjo ka kënë piktura jam e parë, e gjitha të me... Qa ka, maj kjo? Qa ka? Vipro.
O, të nërë se qeshet. Ka bo flok se kur ka marrë dhe kam pas shkurta. I se kam. Me telefon dorë, detajet. A, shef? Wow. Me telefon dorë, se më tharri me telefon dorë me ripozë. Nuk edhe, të të psikish. Shifa të dedikimi se ka të bajnë vizatuar nga talenti i mal i dezit. Ka të bajnë le, do me thënja. Fix, fix. Edhe me flokë të shkurta si kam kënë. Me zërë presë me mba për tretin të. Vërë se po. Ja, shu, fim një sekund, a ke ndryshuar? Pas ke ndryshuar pak, he? Jo, një dhe se... Ti arrit vetëm flokë, vetëm kaqë. Vetëm pak i kam pri, po, shifa. Po, po. Edhe më ka ba fiksa të testoli, kur isha gjysën e trupit s'ma ka kapsi. Po, se kam kapsi ishte tavolina, mërë. Po, propre, ne i pashën. Ma ka ba fiksa. Palet, shofër seldës. Unë e kam bajtë. E se shprej stemën në bachak dush. Prej tëndër, e? Por, vjen frëmzimi. Frëmzimi sa ti ikone. Kam ardhur te Saudeza dhe po bëjmë perlat e radhës këto njerëz. Sa po ikën dhe vajzat dhe jam vetëm. Dhe kur jam vetëm, më vjen do një frymëzim mua zakonisht. Mendova diçka, në fakt e keni parë të model që do bëhet tani pak a shumë, por do jetë pak më ndryshe. Dhe të shojmë tani se si do dalim. Arroba të rëzim brëm që dollu me Antonellën dhe me Seldën. Kemi pyrë nga tre koktejl se cila. Dhe unë ju kam thënë që nuk kam fare mirë mardhenja me alkohol. Fare. Dhe një koktejl mund të api. Edhe s'më bëngja. Hajt dhe dytin e shtymbi, si por me pak alkohol gjithmonë. Dije, ta një dhe parin dhe tytje nuk i thasë në zakonisht përporosis koktejl, i thaj ma dua këte koktejl, por vodka sours, këte pi, këte kam qef, dhe nuk e ndroj. Dhe i thim gjithmoni që dhe ma ben me pak alkohol. Gjithmoni përporosis. E dije nuk i thash, pra edhe para që m'kardh, edhe dyta që m'kardh, kardh të mom si që duhet, me ashtë sa i vendosim zakonisht. Edhe treta, po ashtu. Dhe, kur vajta në shpi, më dukshe, më mërshin mend, akuma dhe kur shtriva për gjuk, më dukshe si kur lëviste që të gjë. Dhe rria me ankth, që mos më fillojnë të vjellat dhe më bje të nësioni, se kjo më të më ndodhe mua nëse e të broj. Dhe rria të rankth, dhe u bubo, uroj mos më bje të nësioni, u bubo mos fillojnë me të vjellat, dhe së mërëm shumë keshë të fobi, frikë, le të themi, dhe ndaj nuk është se konsumat. Dhe... Okej, okay, më zërë gjumë, që të gjemë njërë. Sot kur u zjova, më dhim të pak koka, dhe më... E kam shumë që ditë, shumë stomakon, shumë që ditë. Nuk e ndje mirë, dhe edhe në më thënë. Edhe kafë, edhe kafën, kur doja të pijen në gjesë, që i bila me vajzat të puna, u vinte si për të vjellë. Edhe 2-3 urfa kam pijet dhe pas taj lash. U bo këtu me sigurit gjithë kondicioneri shumë dhe në që një gjelë. Edhe kaq, të rjetë. Kaluam shumë shumë bukur, por nuk është se beja do të vlog duke qenë se kishte muzikë dhe... Nuk beja do të vlog, e kini parasysh që kam të qitë tërë që ka muzik, ka copyright dhe nuk mund të dejmë, nuk mund të flasim në YouTube. Tani, të vazhdojmë me këtë gjendje, por nuk doja të tregoj tani, kështu që do ta mbyll kamerën. Doja të tregoj kur ta përfundoj. Nuk ishte super duper i bukur fustanin që sa po mbarova dhe se kam hequr akoma. Dhe po ha, sa du iqin që më kishin si vajzat këtu, tani po ha të ftohtë, por qenë ka super duper i shishëm. Dhe fustani super duper i bukur, më shkruani në koment ju pëlqeu apo jo, e bëra tani dhe
Më pëlqen shumë. Tani duhet ikim në shtëpi. Kam harruar që kam vendosur lavatriçe, kështu që duhet shkoj të hap lavatriçen dhe të vendos një tjetër lavatriçe. Dhe ikim në shtëpi. Ikim në shtëpi. Nga ua, sa shtrem dhe kisha kamerën, sa po erdha. Dhe Agilo është si puna e italianëve. Me thënë 5 herë në ditë i apës makarona, 5 herë në ditë të doj makarona. Sa e o të të mëna, bes makarona më tha. Bëjmë këto këtu ke. Bëjmë këto, këto. Bëjmë këto. Okej. Kështu që do t'i bëjmë makarona me pesto dhe Philadelphia, zotris. Angelo. Me pesto, s'ka një vej anë Philadelphia. Po, mo dhe me Philadelphia. I fla ku gjitha më njësat e gjëra. Kam bërë një posë për një të mirë për një vej, dhe s'kam bajtë o gjatë. Se ke fla këto anë njësat e gjëra. Të gjushin ko. Ne mund të bënim diçka, Agile. Ne diçka mund të bënim. Ha. Ka kjo. Të bënim challenge kush bën makaronat më të mira. Unë vetëm me djeg shpinë që se do. Se mo ti ke bërë dhe ashtu. Ke bërë si quen ato. Me Janin, van mend. Makarona është ndrysh. Ka bërë burger, o Agile. Ka bërë vezë që e kam gafu. Ti bërë dhe mitës të të ngresë, ka se mam bidirë për mitë. Ajo e mikës është e tjeshtë për ta bërë. Ja, vëta shumë këtë. Gati, makaronat e Akelus preferuara me pesto dhe me Philadelphia. Ka hadhe këtë. A marrë që e ka ngrier gjyshi dhe gjethet. Hello, nga dita tjetër. Nuk vazhdova dje vlogun sepse kisha përsëri dhimbje të të mesh me qafe, kam pyrë dy oki task dhe mundohesha që të flijam pas dite. Mezi kam fjet dhe në darkë pasaj kam fjet në orën 3 natës, keq fare nga qafa, keq fare për ju them. Kam arruar t'ju them që kam bërë rezonancë për qafën dhe më dollën dy ruaza që janë të shkëputura. Të qafa dhe një që është në mes të kurrizit, e cila ajo më dhe më shumë, sepse herë një nuk e di fikse si ma thasë më dhe emrin. Ajo ishte një gjë e bardhë që dukshë, do me thënë, kur e pash në të ekrani, dhe fërkon të palcën, kurizore, dhe prandaj më kryon shumë dhimbje. Më tha që du të ashofi një mjek i mirë rezonancën, që të më thotë se qëfar të bej, por sugjeroj, më tha mua, notë, dhe me pa tjetër fisioterapi. S'kam bërë asnjë nga dyja. Është dhe periudha e punës këtu e fluksit që nuk mund të lëviz për të bërë këto që duhet bërë. Kështu që po e shty vetëm me qetësusa. Tani, kam gjithë ditën të Saudeza, momenti që t'ikim tek Angel-i, sepse duhet të shikoj të blej dhe disa gjera që më tuen për këtu të puna, sepse duhet vjë prapë këtu të puna, dhe besoj se duhet gjithë ditën këtu. Ikim bashkë të Angel-i tani. Me pen ku do. Shikoni që vetë këtu. Këtu parukeri, bejmë thojnë. Qa tjetër, akuma dhe farmaci, se nëse hapim sirtarin, qdo gje kemi. Kena shumë një. Qdo gje. Hapim frigoriferin, jemi keq këto, kapim frigoriferin, lërë më mirë. Po qdo gje. Gjdo gjë mund të gjeni këtu. Erdha dhe ika, pashim. Pashim, më një pashim. Nuk e kini idem se sa jam lodhur sot. Ka vetëra 7-10, jam akuma të puna, s'kam vajtë fare po fare në shpi. Sepse këto punimet e dorës që kemi me gura, kanë zirë shpirtin sot. Dhe më fillodhë në qafa shumë keqë për sëri. Piva o kitask, ka filluar të më liroj pak, por e di që do më filloj për sëri.
I shkoni këto gurat e vogla, duhet i qep gjitha me dorë. Këto janë lule, me ato që kam bërë deri tani, se ishin disa gura shumë të vogla se këto, edhe duhet të shkruaja një emër. Unë kam marrë gjitha ato orë për të shkruar një emër. Të pak të në mbarova emrin, kështu që këto më duke në loj tani, në krasi me tjerat, kam shumë, të jëthëm drejten, sepse duhet mbushet kjo, duhet mbushet dhe e pjesa tjetër e veshjes, kështu që e di që do më zej darka nata, nuk e di, ju thash që do një sot është nisë nga Korfullit që të vi. Dhe nuk jam lidhur fare me të, do e të thoja që të më blente disa gjera në supermarket, kam ka që di që i kam zemë, fakt që para se të vishë duhet më blesh disa gjera në supermarket, a i s'ka patur fare ko që të levizë normal për market, i thash Elit, por Elim kishte thënë ti bëja një listë, unë listën nuk e kisha bërë, e mora sot në telefon, kur e mora unë sot në telefon do nishte nisë, pra ngella pa gjërat që doja. Nese, ngella, duhet shkoj vetë që vi marrë, se të presë nga këta, mbeta. Dhe kështu, si thoni ju, nuk kam as muzikë, as një gjithë që të shtyjë orën, a gjelo ka vaj që të lozi basketbola, nuk e disi qa me shokët, këshu që nuk e rdi fare këtu që të më bej shoqëri. Unë do rri këtu deri sa të mbaroj gjithë veshje, sepse nesër kemi përsëri gura dhe veshje tjetër, këshu që të mbaroj me këte njerë. Sa pëmbarova, erdi dhe Agilo, po tani do ikim. Ora ka vajtë pothuaj se 10 dhe unë s'kam vajtë fare në shpi, jam evdekur. Evdekur, këto punt me gur në dorë, jo më lodhin. Ike, po. Ikim. Kujdesa. Agilo më bicikletë. Unë me motor, Agile, të më merje brapa në bicikletet, sa mirë të ishte. Në këtë moment, nuk mund për jasë gjithë. Sa më shruve me të majtë e shala? Jo, më të e vyme me motorën, po hajtë. Ja, qëfar doja unë që të me iki gjithë lodhja. E më barovi, këto është gjithmon i le për mikën këto. Nuk e ndua. Caki. Caki. Më duket se këte ka marrë mali më shumë a gjithë. Budalaki, hajtë. Caki. Uaa, qaj ben. Qaki. Ja, shkani qaj ben, qaj ben. Budalaki. E, maj. Qaki. Dhe pse e lodhur, serumin me rozmarin du t'a bej. Sa bu dola nga dushe dhe du t'a vendos në gjithë kokën. Mirë mëngjesi. Qa mirë mëngjesi, du me thënë. Nuk di se që dhe bëhet me qafën time, për sëri pa gjumë. Ka zënë gjumë në orën 4, nuk flia do të nga qafa, dhe ora 7, vetëm 3 orë gjumë. Më vjen të qaj nga dhimbja, më vjen të qaj nga nerva që nuk flia do të. Du të bëj diçka, se shoh vetën fare mirë. Du të bëj diçka urgjentisht. Për sëri të Saudeza, këto dy pakot duhet të qoj sa më shpejt të posta dhe duhet vi për sëri këtu që të vazhdoj punë. Nuk po ju mërzis me të njëtat dhe të njëtat, se vetëm në punë jam, kështu që diku këtu duhet të mbyllim dhe këtë vlog. Kam për sëri një ditë gjatë, sepse duhet të bëj një dal gaset dhe të duhet të qep disa petale, ju disa por shumë petale. Kështu që të më zej darka për sëri këtu dhe që mos të mërzis dhe mos të zjasim më kotë këtë vlog. Uroj të bëjmë ndo një video tjetër më interesante, tani që ka ardhur dorni, isha dhe ambushim mendjen, të bëjmë ndo një challenge, ju si ambushim do të mendjen. Ideja është se nuk dim se qëfar të bëjmë, qa challenge të bëjmë. Të doja të provoja të challenge-in që bëra me Holton edhe Gysin dhe Agilon, me shishe të bëjnim dhe me donin. E sigur që do na mundi, e sigur, por... Do dilte interesante, do dilte bukur.
Uroj mos t'i kem mërzitur duke u ankuar nga qafa, se po shikoja kur editoja se s'kisha bërë mbylljen, akoma thash të bëj tani mbylljen dhe ndërkohë fillova të editoja videon që keni parë deri tani. Dhe pash që jam ankuar shumë nga qafa, çfarë të bëjm, do bëj diçka, duhet t'i jap fjalën vetes që duhet t'interesohem të shikoj se çfarë do bëj për qafën, sepse nuk është vetëm dhimbja, por është dhe pagjumësia, se nga dhimbja nuk fle. Dhe kur nuk fle truri është, aq i lodhur sa nuk mund të inspirohem dhe nuk mund të punoj siç duhet këtu. Dhe të krijoj veshje sepse do të krijojm dhe veshje të reja. Të me tru të lodhur nuk është se mund të mendosh shumë gjëra, kështu që duhet bëj diçka edhe për punën e gjumit, se po vuaj shumë nga pagjumësia. Ju them të vërtetën. Imagjinoni shkon ora 1, 2, 3, 4 dhe mos të zej gjumi dhe me zi pret të gdhijet që të filloj dita, nuk ka gjë, është e tmerrshme, është e tmerrshme. E njëjta gjë më ka zënë dhe vjet, po jo kaq shumë, tani kjo pagjumësia nuk e di se si ta luftoj. Dhimbja në qafës pasaj lëreni, nuk e di. Edhe thash që sot do marrë në telefon një fisioterapist që më kanë thënë që është i mirë këtu dhe ta marrë në telefon dhe të filloj fisioterapi, por ndoshta lëvizje, duhet të kipë furnizim, kështu që mirë është jem këtu dhe mos lëviz fare kur të filloj fisioterapit. Dhe do shohim, se kur do ta marr, kur të filloj takim që të filloj që të interesohem për qafën dhe për shëndetin tim. Kaq. Uroj mos ju ke mërzitur në këtë vlog vetëm kaq. Mos harroni të bëni subscribe. Mos harroni të bëni like nëse ju pëlqeu kjo video. Na mërziti dhe Antonella se iku dhe ta dini ju të fortën nuk u takuam se mërzitem akoma më shumë kur takohem me dikë që e di që do mungoj shumë kohë, nuk e di a keni dhe ju këtë gjë, po preferoj më mirë mos të takohem fare dhe e zërë sikur do ta shkoj prapë nesër, sesa të takohem se kam të vështirë, që them drejtën. Do na marr malli, por uroj që të vi përsëri në dimër. Tani besoj se do vi më shpejt, më shpesh. Pra, siç ju thash, mos harroni të bëni subscribe, bëni like, komentoni çfarë të doni, komentoni këtu çfarë video të bëjmë, por ndonjë gjë interesante, ndonjë challenge interesant. Shtypni zilën që sa që kushtoj video ju ta shkon të parë dhe ne pashtu shihemi në videon e radhës. Pashim Angels.